Përshëndetje, mersi u gjeta. Përshëndetje. Atëherë bëhemi gati për të hapur pavionin COVID në Spitalin Rajonal të Durrësit. Do të bëjmë edhe hapjen e spitalit pra pavionit COVID në Spitalin Rajonal të Shkodrës e më pas me skenarin e parë për 5 spitale rajonale. Natyrë kemi marrë të gjitha masat. Kemi marrë të gjitha masat, siç e dini me fjalëve të pavionin infektiv dhe kemi me 23 tërë, janë përcuar komplet gjithë me postacione oksigeni dhe që janë të dedikuar për COVID-in, jo oksigeni zakonshëm për të dedikuar për ato, edhe ambientet janë të rekrutuar, për të shtuar kapacitetet, kemi bërë dhe një transferim të pavionit paliativ lartë në shërbimin e sëmundjeve të brendshme dhe 10 shtretërit e paliativit i kemi bërë. Pra deri tani kemi rreth 60 shtretër të dedikuar për COVID. Dua që e para t'ju falenderoj sepse e di që keni bërë një punë të jashtëzakonshme për gjatë gjithë këtyre muajve në trajtimin e rasteve të dyshuara, rasteve post-COVID. Tani ne u bën një periudhë gjatë që po trajtojmë rastet edhe të suspektuara për COVID edhe rastet post-COVID. Është fituar një eksperiencë bashkë me kolegët e mi pneumolog. Kemi fituar një eksperiencë ndërta gjatë me përmirësimin e kushteve, domethënë kemi qenë mbuluar edhe sa i takon problemit të medikamenteve. Besoj që kemi kriju një farë eksperiencë që mund të trajtojmë konform gjitha protokolleve. Momenti sigurisht nuk është i lehtë, është një moment delikat, pasi shihet që kemi një incidencë në rritje qoftë dyavore, qoftë edhe të javës fundit të rasteve të infektimeve. Vetëm në këto javë kemi një mesatare rreth 1130 raste pra të infektuara dhe sigurisht edhe fakti që 90% e kapaciteteve në 4 spitalet COVID në Tiranë tashmë janë pra ezauruar, kjo na bën që të kalojnë dhe në skenarin një pra me hapjen e 5 spitaleve rajonale ku fillojmë në fillim me Spitalin Rajonal të Durrësit, pra me pavionin e dedikuar dhe gjithashtu me pavionin e dedikuar në Spitalin Rajonal të Shkodrës. E më pas do të vijojmë me Spitalin Rajonal të Korçës, të Vlorës dhe atë të Elbasanit, duke ezauruar kështu skenarin e parë, një skenar i cili praktikisht na vën në kushte pra për dhe në dispozicion të qytetarëve nga 430 deri në 630 shtretër. Sigurisht që do të përballemi edhe me sfida sepse asgjë në këtë situatë globale nuk mund të jetë perfekte, ashtu sikur se dëshirat e pritshmëritë tona janë. Padyshim që puna nuk po ndalet në asnjë moment. Sigurojmë gjithë qytetarët që ne do të vijojmë të punojmë maksimalisht 24 orë në 24 për t'i ofruar kushtet optimale dhe për të patur pikërisht trajtimin mjekësor të duhur.